Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takoheni me mua arsimtarin e harë. Për sot do të shpjegojmë njësinë mësimore, roli dhe funksioni i programit të Excelit. Rezultatet e të nxënit për temë mësimore RNL tregon rolin dhe funksionin e programit për llogaritje. Rezultatet e njësisë mësimore. Nxënësi në fund të orës mësimore duhet të njeh dhe kuptoj pamjen e programit Excel. Krahasojmë programin Excel dhe programet e tjera të pakës Office, shpjegojnë pamjen dhe pjesët përbërëse të programit Excel. Pasi ta keni hapur aplikacionin Excelit në kompjuterin tonë, do të shfaqet një pamje si në figurën e vjen. Forma që është hapur quhet libri i punës apo workbook. Fillimisht ky libër i punës është i përbërë nga 3 faqe të punës, që në anglisht worksheet, të cilat janë të emëruara në fletat punuese 1, 2, 3 dhe më shumë. Pamjet të cilat dallon nga versionet e mëparshme. Pra, në fotografi e kemi pamjen e programit Excel, si dhe elementet përbërëse të tij. Funksioni i pjesëve të programit Excel. Në ne kemi shiritin e titullit. Në 2 shiriti i menys apo ribbon. Në 3 shiriti i veglave për qasje të shpejtë. Në 4 butonat e sistemit operativ Windows 7. Në 5 kemi fletën punuese. 6 shigjetat për kontrollim të fletës punuese. Në 7 shiritat rrëshqetës dhe në 8 kemi zonë. Dritarja e faqes së punës përmban një rrjet prej kolonash dhe rreshtash. Kolonat janë të rënditura në mënyrë alfabetike, të emëruara me shkronja A, B, C e tjerë, dhe rreshtat me numra duke filluar nga 1, 2, 3 e tjerë. Një faqe punuese ka 256 kolona dhe 65.536 rreshta. Ndërprerja mes një kolone dhe rreshti quhet qeli. Gjithsej janë 16.777.216 qeli. Qelia mund të përmbajë tekst, numra, formula apo një kombinim të 3 elementeve të mësipërme. Çdo qeli ka adresën e vet, që tregon me anë të koordinatave të ndërprerjes së rreshtit dhe kolon. Për shembull, qeliza ku pozicionohet mausi kur hapet një faqe Exceli e ka adresën A1. Në çdo qeli ku klikoni, krijohet një drejtkëngsh me kornizë të errët. Kjo do të thotë se kjo qeli është e selektuar dhe quhet qeli aktive. Në figurën e parë kemi të krijuar qelizën C10 dhe në figurën e dytë kemi qelizën A7. Në figurën e parë kemi rangun B3 me B9 dhe në figurën e dytë kemi rangun B4 me D4. Zgjedhja e një rreshti apo kolone të tërë. Për të zgjedhur një rresht apo kolon të tërë janë disa mënyra, por mundësia më e shpejtë është duke e pozicionuar mausin në shiritin e emërimit të rreshtit apo kolonës dhe me një klikim do të zgjidhet rreshti apo kolona përkatëse, si në rastin në figurë. Në rast se dëshirojmë të zgjedhim të gjitha qelizat në librin e punës, atëherë në skajin e sipër, në të majtë të dritarës, gjendet një buton që na e mundson këtë. Prandaj klikojmë në mes të rreshtit dhe kolonës, ku fillon dhe na bëhet selektimi i krejt sipërfaqes punuese të fletës punuese. Parë se si mund të realizojmë punën në anën praktike, atëherë ne e dim se
e tërë sipërfaqja e cila punohet tek Excel kemi të bëjmë me shiritat, të cilat edhe i përmendëm më sipër, siç është libri punues. Pastaj kemi shiritin e veglave punuese, të cilat kryejnë operacione të ndryshme praktike. Pastaj kemi shiritin për qasje të shpejtë, shiritin e veglave të Windows 7-shit. Kemi fletën punuese ku mund krijohen me një klikim në plus. Pastaj mund të kalojmë prej një flete punuese në tjetër. Atëherë kemi edhe shiritat në rrëshqetës, qofshin ato horizontal apo vertikal. Pra, programi i Excelit krijohet nga qelizat, ku edhe e diskutuam më lart se një qelizë e cila është e kufizuar me ngjyrë të errët, kemi qelizën aktive. Në këtë rast kemi qelizën aktive C10. Pastaj kemi A7. Kemi rangun B9. B3. B9, të më thonë rangu, të cilin vetëm se e paraqitëm. Tash kemi edhe rreshtin B4 dhe D4. Për të selektuar një rresht, ne mund të klikojmë në pjesën e poshtme, edhe kështu të tërhiqet dhe të krijohet kolona dhe rreshti. Nëse dojmë të selektojmë tërë sipërfaqen, klikojmë tek pika në mes të rreshtit dhe kolonës, dhe kështu krijohet selektimi i sipërfaqes në përgjithësi. Detyrë. Të dashur nxënës, për detyrë keni për të ushtruar të gjitha format e mësuar deri tani. Për literaturë mund të përdorni edhe linkun të cilin e keni në monitor. Mirupafshim.